Do të flenin ma qet nga pushka e Adem Jasharit. Vrasja mësusit Alet Geci me 28 nëntorë të vitit 1997 në fshatin Laush të Drenicës, në shenë hakmarri kundër thyrjes që kishte bërë UÇK-ja forcave serbe në tentim për të shkuar në fshatin Turiqevc, i detyroi ushtarët e kësaj ushtrie që të paraqiten për herë të parë për para 20.000 shqiptarëve të mbledhur në ceremoninë e vërrimit. Fjalimi ushtarit të UÇK-s ngriti në kamp gjithë shqiptarët, kurse disa krerë politik të ardhën nga Prishtina mbetën të habitur. Krushti drejtësis, krushti forcës, krushti popullës, të të mbije, mbi këto, mbi këto që mërë gëzimin të shkelë në idealet të shajtët e popullës tonë. Krushtën do e vërstojnë, dhe la materialet dhe në njerës, ku në pa unë të të huet dhe bajnë forcëve tona, mrau njerës të pa fajshëm, shtiu mbi shtëpinë e shkolla. Vlezër, në skenën tonë politike kanë gajdur, jashtë parti politike shëqata, se qitë të cilat flasin gjoja në emër të mbrojtës interesëve të popullit. Disa për tyre mundohen ta degradojnë luftën tonë të shetë me qëndrimin e tyre pacifist. Atyre u themi mjaft, mjaft se një ditë du të malkoj historia. Dhe tani, kjo ushtri lirimtare Kosovës nuk do të lejon të më që të shiheshin kofumat të shqiptare të vrarë. Ajo nuk do të doron të lotë nënave tona, nuk do të doron të që policia dhe ushtria se policia, as ushtria serbe, nuk do të afriksonin Adem Jasharin dhe qetën e ti. Aj do të thres të shoket në kullën e ti që të mernin vendime për kryrën e akcioneve të reja. Dhe në këtë kullë, do të mungonte vetëm vllai i madh i Ademit, Rifat Jashari, i cili bashkë me djalin e Hamzës ndodheshin në Minhen të Gjermanisë. Në këtë kull do të merreshin vendime që të sulmoheshin stacionet e policisë, në këtë kull do të merreshin vendime që me Beogradin tani e tutje të komunikohej vetëm me gryken e pushkes. Dhe pra të gryk të pushes do të fliste i gjithë shtypi botror. Vetëm dikush në Prishtin akcionet e UÇK-s do të qunte si akcione të shërbimit sekret sarpë. Dhe që shtu daj, e dina se din, a me delija, me saki të shku me dhe përfesi. Pikë natë, veç je ka një zani në aumë, veç kush djallë, se në ranë shkije. Para, 83 vjetë e përbohën. E na sërën këtë ditë, vendë se me mlelë menë, vinë 3-4 shkije, një letë keshe në uniformë dhe mërë, e rathakoj një shpi, e hinë, e brimë rëdë, e piskomë, e kërë zderë me thonë shkajti një mëjtë ati mbërë. E thëmë, bala, s'kam dash dikur atat partë, ishin kënë të ligjë, se si shumet në shkona, as dashtën atas për dëmë nasër, edhe i kemi shti i vesh lesh. Shkallë të dhera. Dikur dhe i me dëru kështu, bo. Kam ujtë, 200.000 vetë Kosovë mu kysh në këndrë shkallë. Unëra okupatorë, që së da së e ditës në shëjtë, për dhe djemë matë mirë për në jamë. Me dialogë, s'ka dialogë me pabesin, gjithë mund shkallë i pabesu, po. Kështu thoshte vllai Adem Jasharit, Hamz Jashari, njeriu i cili krah për krah me shokët e Ademit luftoi deri në vdekje. Dhe bashkë me ta ishte gjithmonë Daja Osman, njeriu i cili pashtura heroikisht me nipat e tij. Esante, Ademi, me Dajën e tij dhe djalin, por nisëshin për në aksionet reja.
Një ndarjen nga familja, ku ta dish sa do të ktheheshin gjallë. E nëna, duhet dalur për jashta që të përqafuaj me djalin, me vllajin dhe me nipin e saj të dashur, me lulin. Mirë. Dojt. Notën e mirë.